4 librat e parë të një kolane me 15 të tillë që do të vinë në vazhdim nga shtëpia botuese Ombra GVG kanë dalë tashmë në treg për të gjithë lexuesit e vegjël si një dhuratë shumë e mirë për festat e 1 qershorit. E kush më mirë se sa e zonja e shtëpisë mund të fliste për këto libra kaq me vlerë që un kam në duar. Vasilika Tafa, mirëmëngjes, mirë se erdhe. Mirëmëngjes, faleminderit që ndaj mëngjesin e bukur me ju për të folur për libra për fëmijë, për themi për fëmijë që janë nesër lexuesit e tarë. Dhe unë të falenderoj shumë që si shtëpi botuese, përveç se si person më vete personalisht, që përveç librave shumë të mirë që sillni për të rritur letërsi bashkore, por jo vetëm edhe letërsi shqipe, fëmijët nuk i lini asnjëherë pas dore dhe kjo është një politikë shumë e mire e shtëpive botuese dhe e juaja veçanërisht. Vasi dua ta filloj nga libri i parë që unë kam në dorë, se këtë të lekëve dua ta lënë në fund. Është më mirë që fëmijët të mësojnë sa më vonë për lekët. A flasim pemët, një libër me 15 pyetje. Çfarë gjejnë fëmijët në këtë libër? Në fakt dua të bëj një ekspoze të themi shkrimtarin, shkrimtarin e kësaj kolane, që është Pier Domenico Bacalario, i ndihmuar nga Frederico Todia, dhe është Frederico Todia është një gazetar televiziv. Dua të them këtu që në gjithë botën gazetarët televiziv kanë emisionet veçanta, ku flasin me fëmijët, komunikojnë me fëmijët, dhe këto pyetje që lindin gjatë emisioneve, i bën prezent shkrimtarit, apo në studio, në redaksin e shpis botuse. Janë libra të botuar në Itali nga Castoro, është një shpis botuse jashtë zakonisht e mirë, me kolana të rëndësishme të librit për fëmi, dhe të ardhura në Shqip. Mbrekullisht nga kush thoni ju? Nga Agim Doksani. Tashmë Agim Doksani është një emër jashtëzakonisht i rëndësishëm në përkthimet shqipe. Ai ka bashkëpunuar me ne në shumë për shumë autor dhe vepra, por tashmë vjen edhe në këtë kolan. Këto libra janë libra cilat janë bërë me koedicione, do të thotë që libri është me të njëjtën zgjidhje grafike, si në Shqipëri, si në Itali, ku është edhe në shumë vende tjera të Europës. Ku është përkthyer libri? Po, do të thënë, shtëpia botuese që ka librin original është Castoro, në Itali. Bashkë me Gzimin morëm një emocion shumë të veçantë gjatë ditëve të panajrit të Torinos, sepse tani u mbajt panajri Torinos në datë 22 përfundoi. Dhe ne u takuam me shtëpin botuese Castoro, ku kishte edhe shumë botime të tjera nga gjithë Europa, cilët ishin dhe ata bashkëpunëtorë me këtë shtëpi botuese. Ndjejmë emocion sepse pam që librat ishin në të njëjtin standard, kishim morëm përgëzime të shkrimtarit, të shefave të redaksis, të cilët na pëlqyen që çdo të themi konfigurimi librit që është në italisht si pas çështjeve që trajton libri, është një lloj edhe në librat shqiptar. Dhe kjo besoj është një vlerë shumë e mirë për të thënë që libri, të themi, vjen si në original, por në gjuhën tonë dhe shijohet nga lexuesit e vegjël shqiptar. Janë libra, mendoj, Etelina, cilat duhet të jenë në vëmendje kryesisht të fëmijëve nga mosha 8 deri në 12 vjeç, ku kanë ju lindin shumë pyetje gjatë procesit mësimor. Procesi mësimor jep informacione të përgjithshme, por një fëmijë sot inteligjenca e tyre ka evoluar. Edhe në këtë lloj dëshire që kanë për të marrë sa më shumë informacion, ata ndoshta libri shkollor nuk po them që është i cunguar, po ka një informacion të detyrueshëm që ti kaq duhet të mësosh. Por kush e pengon një fëmijë inteligjent të di më shumë për historinë, për pemët, për paratë, të themi për gjithçka që ka kjo kolan. Librat janë të ndërtuara në një formë që janë të dëshirueshëm për të lexuar nga fëmijët, sepse janë të gjitha të ilustruara dhe kanë para se të trajtohet çështja ku duhet, më thënë, të përgjigja e radhës, fëmijët kanë jo vetëm ilustrim, por kanë edhe një hyrje të bukur ku i bëhet një pyetje nga bashkëmoshatarët e tyre dhe është shkrimtari, i cili një shkrimtar shumë i mirë ka ditur që për çdo libër ku ka një pyetje caktuar,
të bashkëpunoj edhe me një specialist të fushës. Dhe prandaj këto libra marrin dhe një vlerë të shtuar. Pra kur flitet për trurin, ka bashkëpunuar përveç gazetarit Frederico Todja, ai ka bashkëpunuar me një specialist të fushës që është një neurokirurg për fëmijë, me një historian tjetër të shquar, me një ekonomist kur bëhet ekonomist edhe me një biolog. Pra, domethënë të gjitha librat kanë në përgjigjet e tyre, përveç gjuhën e zhdërvjellët, edhe kanë garancinë edhe të marrit në një formacion shkencor, aq sa i duhet një fëmijë të këtyre moshave. Pra, domethënë, librat kanë informacionin shkencor, kanë ilustrimin, kanë gjuhën e thjesht, kanë gjithçka që duhet për të që fëmia ta, domethënë, ta perceptojë pyetjen, përgjigjen e pyetjes që i lind me një lehtësi shumë të madhe. Janë libra përveç fëmijëve që i drejtohen patjetër edukatorëve, i drejtohen mësuesve dhe unë dua që këto libra të jenë në vëmendjen e mësuesve, i drejtohen prindërve, që shpesh sa herë mund të jemi gjendur para pyetjeve të vështira para fëmijëve tanë. Gjithkush ka një gjithkush ka një celular në dorë dhe mund të googlloj, por ajo përgjigje që t'jep Google-i, a është ajo që duhet të di fëmia juaj? Unë them që jo për erë jo. Më thënë, nuk është ajo përgjigje, mund tjetë përgjigje që mund të marim ne, dhe mund na duhet një gjuhë e veçantë, një perceptim tjetër për pyetjen e fëmijës, që ne t'ja transmetojmë në një mënyrë që ai ta kuptoj. Që ne të mos bëjmë gjithë të lodhje të madhe, i kanë bërë shkrimtarët, i bëjnë shpikbotuse, do më thënë janë njërës të specializuar të fushës që merë me këto gjëra, kështu që mendoj që duhet jenë edhe në vëmëndje të prinderve, dhe aqë më tepër që ju zut në goja të një qershorin, dhe unë them që janë një dhuratë shumë e bukur që një prind mund t'i bëjë fëmijës të ti. Por, këto libra, mendoj, duhet jenë në vëmëndje të Ministrisë të Arsimit për bibliotekat e shkollave. Jo çdo fëmijë, për shkak të kushteve ekonomike që tashmë i dimë dhe nuk kemi mëngjeset që të diskutojmë këto gjëra, unë mendoj që fëmijët kanë të drejtë të gjithë, edhe se mami ka një rrogë të mirë ose jo, babi punon ose jo, të gjithë të kenë informacionin e duhur mbi pyetjet që atyre i blindin. Dhe kjo gjë duhet të ndodhë nëse bibliotekat e shkollave, bibliotekat e qyteteve, të cilat fëmijët drejtohen, bibliotekat e zonave të caktuara, duhet patjetër që këto libra të jenë pjesë. Këto janë libra për mendje të shëndosha. Do me thënë janë në shqimi mirë, janë qokolata e trurit, mund të them. Shume gjetur, kjo me qënë se dollet pak të kjo pjesa e Ministrisë Arsimit, Vasi, sa bashkëpunim, ose sa kërkue se është Ministri Arsimit për të bashkëpunuar me të gjitha shpitbosuse për të martë pak të nga një kopje, qoftë për librarit e shkollave, bibliotekat e shkollave, mësak, qoftë edhe për bibliotekat e qyteteve, kjo i takon bashkis, kam përshtypje. Ka i takon bashkive, dhe për erë mbushen me libra, të themi për të ardhur keqë. Me thënë, libra, grafomanës, cilët unë do njëherë ndjek e qardje, sepse edhe në bibliotekat e qyteteve duhet këtë vëmëndje, duhet këtë ledzues, duhet rritet interesit të rinjve, sepse nëse ti nuk e sjedh libra të rinjt, libra bashkor, një rinjë nuk mund të afrohet edhe të ledzoj për erë kujtimet e një njëri, me thëmë, me gjithë respektin që kam, për shdo njëri që ullet edhe shkruan një libra, është respektim si botuese, por gjithësi ka një, do me thënë, ka një vlerë deri ku ato libra do t'jenë pjesë e rafteve të bibliotekave dhe duhet të serviren për leximin atraktiv. Kurse për Ministrinë e Arsimit është në tentativa për një listë të re, mendoj, që është ka qenë shumë e nevojshme, sepse në atë listën ku drejtoritë arsimore apo zgjidhnin pjesën e tyre ndonjëherë nuk e kanë bërë mirë. Më vjen shumë keq që e them këtë, po kjo është e vërteta, do me thënë, mund të kenë libra cilat ishin fare pa vlerë, po sepse gjithmonë ekziston nepotizmi, do me thënë, duhet të pranojmë këtë gjë. Unë shpresoj që në këtë iniciativ që Ministria Arsimit ka marë këtë vit të jetë më gjithë përfshirëse, edhe të japë ato të themi direktiva apo vlerësime edhe drejtorive arsimore, sepse ndonjëherë të themi e kanë zgjedhur nxënësit. Si mund të zgjedhin nxënësit e të lind për bibliotek një libër që nuk e kanë parë në librari? Do me thënë, këtu kuptohet që ndonjëherë ka pasur edhe gjëra
jo të nevojshme, por këto të themi kanë kaluar, parate e shtetit shqiptar të shkojnë dhe në vlera të vërteta, dhe nxënësve t'ju jepen ato libra vërtet që ju vlejnë. Ju vlejnë, ju duen, nuk do të thotë, do me thënë këtu nuk e kam thjesht për këtë kolan, sepse gjithë shpibotuse tashmë janë në një garë të bukur për të sjellë vërtet, vlerat vërteta nga, edhe nga letërsia botërore, por edhe këto shkrimtar shqiptar që ne kemi të botohen bukur, edhe shkrimtarët shqiptar për fëmi, por edhe, edhe letërsia për të rritur, edhe letërsia për gjimnazist. Pra, do me thënë, unë shpresoj që tjetë një thirrje hapur nga çdo botues, nga ne që vërtet librin e kemi jo vetëm biznes, edhe vërtet e kemi biznes, është normale në gjithë botën që një botues ta ketë librin biznes, por e kemi edhe vlerë. E kemi edhe vlerë sepse brënda nesh është ai... Jeni nisur nga vlera për të bërë biznesin. Do me thënë, fillimisht këto libra, do me thënë, kur ti i ke në dorë, nisen dhe thua, asa të vlefshëm janë. Do të thotë, del ajo pjesa e idealizmit që ka brënda nesh për të sjellë një vlerë në letërsin shqipe. Dhe më pas, patjetër që libra duhet të shiten, kjo është normale. Unë shpresoj shumë, jam pozitiviste në shumë gjëra, edhe në jetën time do me thënë ta shoh ditën me diell, dhe them që vërtet do të ketë njerëz të mençur, sepse patjetër që ekzistojnë, që ka edhe njerëz cilët kanë vëmendje vërtet ndaj vlerës, edhe pastaj me, si i thonë asaj, me të lagurin digje dhe i thati, thaj, me thënë, ka ca gjëra cilat duhet i pranojmë. Por të vim të librat, librat sjellin shumë këshëri. Për çfarë shërbejnë parat e doje të fundit e të lina? E doje të fundit. Po, mirë elem të fundit. Do më pëlqente ta filloja nga aflasim pemët, sepse ndoshta kam përshtypjen kuritesh, e kupton shumë mirë rëndësin që ambienti dhe natyra ka një jetën e gjithse cilit, po kjo është mirë t'ja rrënjosim që në fëmiri. Që në vegjeli. Qëfar gjejnë fëmijet këto? Në fakt është një libër i mrekullueshëm. A flasin pemët? Po, pemët flasin me njëra tjetrën, thotë. Kanë personalitet dhe ty të duket thua, po mirë, pema nuk është njëri, por ajo ka nxjerë për mua, thotë, sepse i gjithë libri është i ndërtuar me gjuhën e një fëmije. Sigurisht. Thotë, po pse njëra pemë është ndryshe nga tjetra? Arriten në të njëjtën tokë. Sepse ka... Si puna e njerëzve. Pa, bravo, shumë bukur. Secila pemë, thotë, ka personalitetin e vetë. Njëra që lule, dhe mbas luleve bën fruta, dhe tjetra bën vetëm gjethe dhe rritet lartë. Edhe donë, por të gjitha këto, thot, kanë një të përbashkët. Ato marrin dioksidin e karbonit dhe nxjerrin oksigjen. Dhe kush është i vlefshëm, është oksigjeni për ne njerëzit dhe dioksidi i karbonit për pemët. Atëherë të kemi sa më shumë gjelbërim. Dhe të gjitha pyetjet që lindin fëmijëve, se shërbejnë rënjët, pa komunikojnë rënjët me njëra tjetrën, si i lejnë rënjët vend njëra tjetrës për të mos marrë gjithë tokën, si sa ujë marrin brenda tokës. Më thënë, ka aq shumë kuriozitete, sa ma besoni, edhe një print, si, edhe një rritur, si puna jonë, kur unë e rilexoja, më thënë, për proces redaktimi i librit, i thash vetes, sa pak gjëra ke ditur, me të qeshur, por edhe vërtet, do më thënë, ishin pyetjet cilat një fëmi mund t'i bëj për momentin dhe ti, nuk di t'i apësh përgjigje, po pse pema qëndron lartë dhe nuk qëndron e shtrirë? Po pse rënjët, do më thënë, rënjët e një peme rriten kaq sa duhet, edhe po jetë e njëjta pemë, ato i lënë vend njëra tjetrës. Mendo, ka kuriozitete të jashtëzakonshme. Është një libër vërtet me vlera, edhe specialisti i fushës ka qenë aq preciz në dhënien e informacionit, sa ndonjëherë ty të bën të mendosh që nëse ti lexon këtë libër, ua, sa shumë njeh nga bimësia, sepse janë vërtet pyetje dhe përgjigje me shumë vlerë. I tjetri që kam në dorë, sot është Dje, libri që shpjegon gjithë shka rreth historisë. Sot a është Dje? Jo, por ne duhet ta njohim se çka që ndje. Kjo është ideja. Do me thënë, dhe libri që të shpjegon rreth historisë është fillon të tregon se si ka lind njerëzimi. E fillon që në gjenezë. Që në gjenezë. Çfarë, si ka filluar shoqëria njerëzore? Ku
kanë lindur qytetërimet e para, si janë emërtuar ato, dhe gjithë shka lind, më thënë, të gjitha shoqërohen me vizatime, dhe në vizatim ka një pyetje, pyetja që është pak abstrakte për një fëmijë, do më thënë, dhe fillon me një debat fëmijësh, dhe pastaj, hyn në të themi në lojën e rëfimit specialisti apo shkrimtari. Nuk e din kush e ka shpikur zjarin, ishte e premte apo e hën? Po. Do me thënë, pyetja, nuk e dim, do me thënë, ti duhet të tregosh si ka lindur zjari, sa i rëndësishëm ka qënë aji për shoqërinë që do lindëte, për shoqërinë njërzore, apo pyetje të tjera, por pyetja bëhet, ta mamë si se kanë fëmijë, qëfar ka qënë dite hëna, dite premte, po që rëndësi ka kjo, kush e din këtë gjë, thot tjetëri, por aman duhet të mësosh se si ka lindur një shkëndi, diku, atje, e tjera, e tjera, apo pyetje të tjera, por në këtë libër gjen edhe mënyrën e shpjegimit të historisë edhe se si ka lindë shteti. Po. Se çfarë funksioni ka shteti në jetën tonë? Do me thënë, fjale a shtetë për një fëmi është pak abstrakte. Se nuk e kuptojnë. Nuk e kuptojnë. Por shteti është regulatori. Çfarë janë ligjet? Më thënë, ka gjithë shka, themi, rreth historisë njëri, por edhe rreth të themi funksionimit të shoqërisë njerëzore. Kjo është shumë e bukur. Çfar ka në kokën time libri që shpjegon gjithë shka rektorit? Edhe mua më ka pëlqyer shumë ky libër. Çfar ka në kokën time? Të gjithë jemi kurioz për trurin. Edhe ne që jemi të rritur. Edhe ne që jemi të rritur nuk kuptojmë se çfar është truri. Si na lidh ai me ambientin. Ka disa pyetje të cilat vërtet janë magjike. Tani ti je duke dëgjuar dhe prap truri jot funksionon, unë jam duke folur dhe truri im funksionon, atere kameramani është duke na xhiruar, edhe truri ti funksionon për të xhiruar shumë mirë. Të gjitha fijet nervore lidhen me një pjesë ku ndodhet në kafkën tonë, e të cilat komandojnë 752 muskujt e trupit, pra dora ime është duke lëvizur, ndërkohë që unë flasë, urdrin e merë nga truri, dhe të gjitha këto janë fije nervore që lidhen çfar janë neuronet. Po, ne kemi të njëjtin tru, po pse truri jot funksionon ndryshe nga truri im? Atëre, një fëmijë bën pyetjen, të dy kemi tru njeriu në kokë, pse unë marrë 10 dhe shoku im merë 4? Po, mendoni sa të bukura janë këto. Apo, dikush, pse këndon bukur dhe unë nuk këndoj? Sepse aty bashkë me trurin shpjegohen edhe disa gene të njeriut, shpjegohet edhe mënyra se si gjua, se si funksionon truri, si funksionon gjua, si funksionon mendimi, si funksionojnë shijet. Do me thënë, është një libër mjaft interesant. Në qofë se do në të shuash kuriozitetin këtyre moshave, dhe po të ledhojnë se qëfar është truri onë, do me thënë, qëfar ka në kokën time, dhe qëfar është truri, dhe si funksionon aji, unë mendoj që rrit inteligencën e trurit. Pra ndaj të thash, janë qokolat shumë e mirë për mëndjen. Për fëmijet. Për fëmijet. Dhe e fundit, për qëfar shërbejmë parat, libri që shpjegojnë gjithë shka rreth ekonomisë. Paraja, duam ose nuk duam, ne shpesh mundohemi që fëmijët t'i largojmë nga ajo që themi para. Jo, para duhet fëmijëve t'ja u shpjegojmë që në fillim, se çfarë është paraja, për çfarë shërben, dhe ka disa lloje shpjegimesh. Nëse paraja bëhet dominante në jetën tonë, ka një arsye. Mami duhet të talerë fëmijën për një kohë caktuar, babi duhet talerë fëmijën për një kohë caktuar dhe duhet të shkojnë në punë. Por, ato të ardhura materiale që mami dhe babi sjellin në shtëpi, janë për tre arsye. Paraja është, paraja ka një vlerë, dhe këtë vlerë fëmija nuk e shef dot, sepse kjo vlerë e fëmijës, do me thënë, ju shpjegohet që është lek, të themi, arë, dolar, apo diçka tjetër, ka një vlerë rezervë, që ne na duhet ta ruajmë paranë, dhe këto janë vlera që a i merë që në fëmiri, duhet ta ruajmë paranë, sepse ajo na duhet që ne ta shkëmbejmë më bonë, dhe paraja ka dhe një vlerë shkëmbimore, pra ty të duhet që të blesh atlete, të blesh veshje, të blesh ushqim, dhe kjo është një, paraja ka një vlerë shkëmbimore. Si ka lindur paraja,
a ka qen mjet i cili ka qen domosdoshmërisht i vën, domethën i lindur prej arsyeve të domosdoshme ekonomike, sepse njerëzit duhet të shkëmbenin mallrat dhe jo prer mallrat mund të silleshin nga një cep i kontinentit në një cep tjetër, nga një shtet në një shtet tjetër dhe lindin diçka e përbashkët që njerëzit të konvertonin ato vlera materiale që kishin. Por mendoj që ky është një libër i cili ndihmon edhe un kam dëgjuar që ka një projekt të rëndësishëm në shkollat tona për të folur për vlerën që ka paraja. Edhe kjo është një vlerë shtuar. Ky është një libër që i ndihmon sepse ka edhe historinë e lindjes së paras, ka edhe mentalitetin e fëmijëve për paran, ka edhe mënyrën se si fitojnë parat, pse ato janë të vlefshme, pse ne pse vllai jot më i madh merr kaq para dhe babi im merr kaq para. Do të thënë, shpjegon edhe disnivelet e pagave ndonjëherë që janë shumë të rëndësishme që fëmijët kuptojnë që nëse ti bësh një dializoti nesër apo një vajzë zonja, kjo shumë parash do jetë më e madhe. Më e madhe patjetër. Dhe do të thënë, është një libër mjaft informativ. Pra vendos themelet e disa koncepteve të rëndësishme ekonomike për të ardhmen. Vasilika, unë të falenderoj shumë që ishe në studio. Faleminderit për këto libra kaq të mirë që ne që i kemi fëmijët në këtë moshë na ndihmojnë shumë për t'i lexuar, por dhe për ne që përgjigjet e disa pyetjeve që nuk i kishim menduar ndonjëherë, si pyetjet, si përgjigjet i gjejmë në këto libra, por edhe në tjerët që do vinë më pas, për të cilët unë gjithashtu të pres me shumë dashuri. Unë të falenderoj për zemërsisht që mëngjesin e një tëne e ndaj me teleshikusin tuaj, sepse vërtet kesh të mbarë. Patjetër. Sepse vërtet të flasësh për vlera të cilat ju vinë në ndihmë fëmijëve, unë them që është një detyrim për ne të rriturit, detyrim për çdo njerëj i cili i ka të rëndësishëm fëmijët në jetën e vet, po ka të rëndësishëm të ardhmen në vendit vet. Faleminderit shumë. Edhe një herë të gjithë të libra dhe të tjerët që plotësojnë kolanën me 15 tituj i gjeni në të gjitha libraritë nga shtëpia botuese Ombra GVG.